as vet nuk e dinte sa kohë ndonjë ashtu. I të zgjojë e shikte që ishte natë dhe si bëhej të ngrihej. Po agonte. Arrin të shtrirë me fytyrë nga tavani, fare i përhumbur pas asaj gjendje i Dëgjonte britma, rënkime, ofshama dëshpërimi që si edhe herë të tjera vinin nga rruga aty rreth orës tre. Ato e kishin zgjuar. A janë të deurit që nxirrin nga mehanet që nga ora 3. Brofi si ta kishte çpuar njëri me bodec. Ora tre, Ullë në kanape, njarit të shkuara i dolën parasyve, u dukën dhe u shdukën si një vekim. Ju dukë se po iknin mend, rënqethje të akulta i apërshkuan trupin, i vinin edhe nga ethet që kishin koj që po e tundnin, i patë ndjere dhe në gjumë, i kërcisnin dhëmbët, nuk din të kutë fute, hapi derën, mbajti vesh, qëtësi të gjithë flinin. Pa vetën, mjedisin e dhomës, u qudit si paska yrë mbrëm dhe se paska mbyllur derën me reze që nga shtrinë në kanape i veshur dhe i mbathur, pa e qur kapelen nga koka, po si kur të kishte hyrë kush, gjdo me ndonte. Do thoshte që pas kam qeni deur, por u të dritarja, kishte aguar pa veten nga koka të këmët, mos kishte ndonjë një por nuk kishte pun që bëj, me duar që i dridheshin u zverdh edhe zuri të sho një nga një robet, ju këthue edhe ju rëkthue disa erë kësaj pune. Nuk pa gjekun të gjurëm gjaku, vetëm në fundin e pandalonave, në palën e brëndshme vurire një njëllë gjaku të mpiksur, mori dhe e preu atë të copë stofi. Ju kujtua qesja dhe sendet e tjera që kishte marrë të plaka, i kishte dinga nga gjepat me to, nuk kishte bërë as për t'i fsheur, i kishin dal fare nga mëndja. Si lojtur, zurit i nzire i verë në tryez, nzori i ashte dhe astarin e gjepave që të bindej përfundimisht se as nuk ishte lënë panzjerë. Ashtu, si qenë, i mblodhi a dhe i vuri në cepin ku ishte shqyër letra që mbulon të murin, a dhe bëri një si grop, i rasi asë që nuk dukej, edhe qesën e mori, thameve të gëzuar, duke parë me nduëshën vendin ku i kishte futur, pa pritur u lebetit vetë me vetën, po pse kështu fshien plachkat, që shkjo që bëra? Nuk ishte menduar se do i duaj të merte sende, e kishte prerë mëndjen se do të merte vetën para, da i nuk ishte menduar nduar asë për vendin ku duhet i fshikhte u gëzova unë të të kuni, po pse të fshe u rëshky, Duket të janë duke më rjedhur trut. Im pakur urë në kanape të dridurat po i frymën. Zjat i dorën, mori nga karikja palton e studentit, kretë zhele, por që të mbante të ngroht e hodhi krave, dremitja por edhe klapia e kapluan sakaq. Skaloja s'pes minuta dhe u gjendë në këmpë, fare i ndërkryer rëmbeu robat që kishte zhveshur, po si guzova të dremisë, kur gjë prej nuk kam bër, as lakun nga çaketa nuk e kam hequr. Po pse gjë e vogël është? Është prov që çka me të. E shqepi, e bëri cop cop dhe e futi në jashtëk aty të ndresat. Coprat nuk kanë sinjallin ngjallin dyshim. Qëndroi si i hupt në mes të dhomës, shikte me sy të çakryer e therrotull, mos kishte haruar gjë. E mundon të shumë vedia se që duke e lën kujtesa, imaginata, mos është fillimi i ndëshkimit, ashtu duhet tjetë se a ja, copa që kishte prer nga pantalonat vazhdojnë dhe të ishte në dushe me, në mes të dhomës, ku shdo që të vinde do t'a shikhte. Po, që kam valë kështu? Thiri fare i përhumbur. Sa që e shungloj një mendimi që ditëshëm, do shta robat i ka të zhyra në gjak, do shta është krejti për luer, edhe a i vetë nuk ishe, nuk po i punojnë shqisat, i është ersuar logika, se ja, i kujtojt fort mirë që qesja ishte krejt e qult nga gjaku, ashtu si kishte qënë e kishte rasur në xhep, pra edhe xhepi duhet të jetë me gjak. I i përsëri as të artë xhepave, nuk që gabuar, në disa vende kishte gjurmë gjaku. Pra del që nuk më pas ka lënë fiqiri, që në kam në gjëndje të gjukoj dhe të kujtoj, tha me vete i gëzuar dhe mori frymë lirisht. Më vjen nga pafuqia, nga ethet edhe jermi, por do të më kaloj. E shqe u astarin e gjepi të luer me gjak. Një rez e djeli kishtë rën aty ku në majnë e njërës i zuri syri të mpiksur me sa dukej, kishte shkelur pa dashje pelgacën e gjakut. Si tja bëj, ku t'i fusë këto plaçka të përlyra me gjak? I grumbulloj në një vend dhe qëndroj në mes të dhomës. Në sobë, po nuk kam si i djek, as shkrep se nuk kam, më mirë po i hedh kur të dalë. Qizmet po i laj, tha kështu dhe ullë për sëri në kanape, sa më shpejt më mirë. Koka ju varë dhe i as tëkë, ethet po ja menin shpirtin, Mori palton dhe umbulua me të përsëri. në një kështu disa orë dhe, si në jerm, i thoshte vetes. Tani pa uvonuar, duet dal, duen hedhur diku sa më shpejt më mirë. Disa erë bëri të qoj, por nuk pëmundej, përfundimisht e soli në vete një trokitje e fort në derë. Po hape dhe gjallje, vetën fle e zavalli. Një uzërin e Anastasis, ishte ajo që pojbinte me grushta derës. Dite natë vetën fle, qene shkuar qenit hape, është shë një më ora. Mos nuk është brenda, tha një zëburi. E zëri rojës? Po kështë do nga unë. U qua ullu në kanape, zemra i rikhte aqë fort sa zurit i dhimte. Por e e derës kushja ka vënë, e kundështoj Nastasia, ka filluar të mbullet brenda tani, mos e rëmbejnë hape shpejt. Qëtu anë kështu? Po e hape të dalë ku të dalë. U zjatë dhe hapirezen, a që madhe ishte dhoma me asasia apo e shikte jo si nga era. I drejtoj i rojes një vështrim kuptim plotë dhe të dëshpëruar. Ky heshtur azi, i zjati një letër të palosur më dysh me vullë dylli. E ke nga zyra, i tha. Nga që zyrë? Nga zyrat e policis nga ku tjetër? E policis? E pse? Po unë ku ta ditë, kërkojnë do me thënë duhet të shkuar. Tha kështu dhe pa i përqëndruar, pas e kaloi shikimin në përdhom dhe kthe u shpinën që të dilte. Duket ajo të paska vën për fund së mundja, i tha Anastasia që si ndan të sytë, edhe roja këthe u kryet, të paska ndërmuar fare e thetë. Nuk ju përgjith, në dorë mban të ende letrën e pahapur. Po mirë, mos unë gri, i tha Anastasia me zë të përvojtur, kur e pa që Raskolnikovi do të qoj, jesë mur, preta jo pun, po ato që mba në dorë, që ashtu? Ishin astari i gjepit dhe copa e pantalonave. E kishte mundur gjumi me ato shtrëngua në dorë. Ta që u përmënd, pasësa gjëndje e klapie, vazhdojnë dhe timbante ende shtrënguar në dorë. Se nga i paskepsonisur, pësoni skurina dhe më fleke me to si tjenë thesar, e që sëndisin në astasia dhe ja plasi gazi. Ky fsheur sa kaqën në palto dhe e pangultas. Nuk kje fort në gjëndje të kupton të qëpëndothe, por a që arritit mërë vesh, po të kishin ardhur për atë të qështje nuk do si kështu po policia. Një gotë shaj do të lehtësonte të të asil, të anisa poezjeva. Jo, do dal, do dal që tani, mërmëriti duke uquar. Kujdes mos bjesh nga shkallët, jo, jo. Si të duash, ndë njësa i kuroja, i uafrua dritares paleska që shtërngon të në dorë, pas ka njolla po nuk duken, njajnë më te për si zhull se sa si gjak, kush nuk e di që janë, se dalon dot, asë Nastasia nuk ishte si shquante, me duart që i dridheshin api i letrën dhe e lezoj. E lezoj disa erë me si e kuptoj. Ishte një njoftimi rëndomt, duhet të paracite i sot në orën 9 gjusëm në zyrën e shefit të policis të rajonit. Po, që të jetë? Nuk ditë kemë do një punë me policinë, pasaj përse pi sot? Vargani i sa pyëtjeve si këto nuk ishte të sosur. O, zotë, sa më shpejt më mirë. Deshi të bjerë në gjunjë për të bërë një lutje, por qeshi, jo me lutjen, qeshi me vetën. U vesh me ngutë si tjetë shkryuar, thame vete, t'i vesh qorapet edhe në kando një gjurëm nga fërkimi do doshuen. Kur i vesh i shkuan mornica, e mbutin e veria. I shveshi, po nuk ishte të tjera kështu që i vesh për për si i përsëri, a dhe përsëri qeshi. Gjeratë si t'i vejn i meri gjori njeri, mendoj. Ja i vesha e qfarë, bëra si bëra dhe i vesha, Sa ka që qeshura, ja la vendin dëshpërimit. Jo nuk mundem të duroj është shumë e rëndë kjo gjëndje, tha me vete. I dridheshin leqet e këmve, nga frika, mërmëriti. I mereshin mantë, koka i dikët e prush. Mos është në një dhelpri kjo thirje, mos duan të më mëngatrojnë, vazhdoj të arsueton të duke spritur shkallët. Sa ke që jam si në jermë, ka rezik të më shpëtojnë do një marzi. Në shkallë u kujtua që të gjitha sendet i kishtë e lëna të farbire, po si kur të bëjnë do një të beft, tha dhe endali hapin. E pushtoj një i til dëshpërim, një i til sinizm, në mund të shpreshim kështu për fundin që e priste sa që tundi dorën dhe vazhdoj rrugën. Sa më shpejt më mirë. Bënte një vape pa as një pikëshu nuk ishte rëndë. Të mbyst të pluri, të mërë të frumën era e tullave dhe gëlqeres, të përzje nga kutërbimi me haneve në shdo qoshe të zindesurit të deur a dhe gjithfar mi leti. Dili i vriste sut, koka mend po i qaj, kështu e ndjen vetën gjithkush, që është në ethe dhe del në djel. Kur arritit e kthesa e rrugës e djeshme, pa për e thit meruar, janë gulli së të shtëpis, po vetëm për një hopë, në më pyëtëshin mund edhe të tregoj me ndoj duke ju ofruar zyre së policis. Nga dhoma e vetë, deri të zyrat e policis, nuk ishte më shumë se 500 metra rrugë. Ishte një godinere, zyrat ndodheshi në katin e katërt. Nëse linje më parshme i kishte rastisur të vinte, por ko më parë, hyri në portë pa shkallë djathas për sbriste dikush me regjistër në dorë. Roje e palati duhet tjetë, tha me vete. Unë gjitë në përshkallë e si me takmin zdonë të ti drejtoj kujtë me pëtje. Do hy, do i bie në gjunjë, do t'ju atregoj të gjitha, tha me vete, kur mbriti në katin e katërt. Dera e zyrave të policisi ishte hapur, kishte njërës që qëndroni në pritje, va pësë madhe tani ushtua edhe era mbytse e bojës freskët me të cilën sa po ishin lyër dyere mure priti pak por vendosi të bënde për para, të hynte në ndonjërën prej dhomave, makar për të pjutur, nuk po i duroj të dinte të sakt arsuen e thirjes. Kështu bëri, këtu rinin disa shkrues, që shiknin punën e tyre, nuk ishin të veshur kushe di sa më mirë sa i, kishin pamje të quditshme, ju drejtua njërit prej tyre. Qështë, i dëfteu letrën, student jeni, e pjuti ky pasi pa letrën, po ish student, shkruesi e pa, por pa treguar në një kureshtje të veçantë. ishte nga ta që spara e prishin të rezin. Për asgjë nuk ju bë ka vonë këti ndaj dhe nuk e që të marësh vesh, tha me vete. Shkoni të ka jo dhoma atje, i tha duke i treguar me kisht dhomën e fundit. Ishte një dhome vogël, plot me tryesa me njërës të veshur disi më mirë se ata të dhomave të tjera. Në njërën rinë një në punë si mbajtur mirë, që diqë po i dikton të një zonjë të përzishme, veshur me robe të zeza të fërkuara. Zonja tjetër një femër është ndosh, faqe kuqe e veshur tër saltanet, me një fustan boj deti, të zbukuruar me dantelat barda, me një karfis të madhe sa një pjatë qaj në kraror, që nëron të mënjan dhe priste radhen. Aras Kolnikovi zgjati në punësit flet lejmërimin. Kjo e pashkana zi dhe i tha, prisni, vazhdoj të dikton të zonjës me të zesa. Mori frymi lektesuar, nuk pas ka lidhje me atë. I erdhi shpirti në vend, u gjallërua mblodhi të gjitha forcat, a dhe detyroi veten të duke i qet, madje i gëzuar, kështu do ta kishte nën kontroll veten. Një pakujdesi, një marrzi, njëhapi pamenduar dhe mund të trazoj veten. Hëm, sa keqës mjafton ajri, të mbytë zguxia. Ko ka më dhëm dhe vazhdon të më vivërdall, edhe mendjen të trazuar e kam. Ishte kreti çoroditur. I vinte frik nga vetja, nuk ndiej Zotin vetvetes bëndet kapej pas në një mendimi qofte dhe ansor, por nuk mund të te, vetëm në punë si atë roqi vëmëndjen, po përpikej diqë të zbulon në fyturën e ti. Ishte një dialosh një zetë e dy vjeqë, zë i gjall që duke i mëjmo shuar nga qishte. Ishte veshur mirë, flokët i kishte mbledhur prapa, të lyër e të kreur me merak, thojnë të kishte të pastruar e të reguluar, në gishta kishte unasa, në jele kishte një qostekari, nërko këmbeu një dy fjalë frëngjisht me një zotri që erdhi atë çast. Luiza Ivanovna ulu në ju lutem. I tha si kalimthi e zonjës fyturkuqe që vazhdonte të qëndronte në këmbë, a dhe spoguzonte të ulej, donse aty pranë ishte një karike bosh. A ish, danke, i tha jo me së të ullet dhe pas një fëshfërime më ndafshi ullë në karike. Fustani kalterosh me dantilat të bardha si një parashut që zbret nga qili e pushtoj nga të katër anët kariken dhe zuri afro gjusmën e dhomës, aeri unë bush me arom parfumi. Zonja, me sa dukej, daj dhe priste në këmbe drujtur nga që kishte frikë se mozinte gjusmën e dhomës po Qeshi Qeshje tremur, por edhe mi klua se kur do ere shqetsuar. Zonja me dzeza zeza baroj dhe pëngrijej, befas të rëzhurme e keqardje duke u tundur e spërdredhur pas shdo hapi që bënde, hyri një oficer, hodhimbi tryes kapelen me korkadën ushtrake mbi dhe ul në koltuk. Zonja e veshur me saltanet u hodh përpjet me një ceremoni të pafshehur që ndroi në pritje, por oficeri nuk i kushtoi as më të voglën vëmendje. Ishte se vendos shefi policis. i policisë. Kishte tipare timta, mustaqe që qime kuqe, me, me maja si tela, që përveç paturpsisë dhe arbutësisë nuk shpreknin asgjë tjetër. E pa me bishtësyrit Raskolnikovin, tepër të pështire kishte atë kostum, duke i prullur por në të vërtet duhe ti ishte fodull njeri. Edhe ky nuk u të regua i kudeshëm, e pa gjatë më te përsa duhe, kjo e zëmëroj zë vëndës shefin. Pse ke ardhur? I bërtiti. Ishte i habitur që një palo zhela së kua si kishtë ndërmën të mpake në në shikimin e syve të ti si vetëtim. Më kanë thirur me lajmë thiri e mërmëriti Raskolnikovi. Për punën e parave që si ka paguar pronare së është student, nëzitoj të asjeroj në punësi duke u shkëputur nga shkresat. Ja, i zjati Raskolnikovit, fletore dhe i tregoj me gishtë vendin, ledzojeni. Para? Për qëfar parash? Mendoj Raskolnikovi. Po, po, ø, ø, jo për atë, sa suhot për pjetë nga gzimi. Endjo vetën shumë, po shumë të lektësuar nga supet si ku shkarkoj një bar të rëndë. Në qorë është shkruar të vinin të zotri nderuar, thiri oficeri që endjo vetën të fyër, është shkruar në nëndë, ta një përshkom 12. Masollën një qerekore më parë, i thara Skolnikovi me zëtë lartë dhe pa më njanasi, kretë pa pritur se përse u zëmërua dhe ndjehu nga kjo kënajsi. Jam në ethe dhe përse rjerdha nga kjo nuk është pak. Kini i mirësin të mosë të bërtisni, unë nuk për bërtas, për po flasë shtruar, jeni ju a i që për bërtisni, jam student dhe së lejoj kujtë më bërtas. Zëvëndët shefi u gjindosë dhe aqë shumë sa në fillim nuk për mund as të fliste dot, vetëm nga busët e shtërmëruara i dollën ca së përkla. Brofi i ndërkryer Mjaft jenë në zyrët e policis këtu, siluni e si duhet e zotri. Edhe ju në zyrë jeni, ja këtheu Raskolnikovi, bërtisni dhe cigaren se ishni nga goja, shemull të mirë po jepni, ju shkreh me mlef dhe zembra, po i gufonte nga një knajsie pa përshkrueshme. Në punësi i shikte me buzën në gaz. Oficeri Gjak Nzekt duke që kishte shkelu në drast të kalpur. Nuk do të më mësone ju si do të silem, thiri me sa e kishte në koki qakryer. Pa ma jepni këtë fletlejmërim, të regoja një Aleksandr Grigorjevic ankesën e bërë kundër ti. Nuk e një paguar qinan, vini këtu dhe i ngrehosur pale. Raskolnikovi nuk po e dëgjonte. Rëmbe u letrën, e ledzoj dyherë, por asë që nuk po mund të të kuptonte. E që është kjo, ju drejtua në punësit. është shuma që dhe në bastë O duhet, kamaten, o duhet të paguani në vend bashkë me kamatën, o duhet të lëshoni një deklarat me shkrim ku të zëtojni ku do të ashlueni. Dëturojni të mos largoheni nga kryqyteti dhe asta shisni apo të afshikni pasurin, pa ditë si ka të drejtë të përvecoj pasurin tuaj në bastë ligjit. Po unë nuk i kam borë që kujtë. Këtë në esë mund të adimë. Të ne kanë paracitur këta ankes si pas të gjithë regullave, dëturimi përbën shumën për 150 rubla, i dëturojën i vejushë me kërkesën e saj dhe ju kemi thirur, po ajo është qina marsja ime, e që pas taj që që nga qina marsja? Në punë si e shikte me një buza kasë më shirë plot, por edhe me një gazëllim triumfatori që e vuri me shpatula për muri këta gjami të cilin sa po kanë filuar të kafshojnë. Po tani, si kur donde të apyës dhe a i shikim, nërsa raskolnikovi asë që donde të jadinte për atë dëtyrimë, Aja vlente ta përfilte pale pastajt më rakose nga një gjetil, dhe gjonte, pyëste, ledzonte, përgjigje fare mekanikisht, ishte imbushur plote për plot me nga dhnimin e vetëmbrojtjes të qlirimit nga makthi sfilitës i reziku që Nuk të shinonte, as të analizonte, as të amenson të që e prisnin. Ishte një gëzimi drejt për drejt kjo i ti, një gëzimi gjithë pushtetëshëm instiktiv. A të qastë në zyrë si kura një rufe e gjëmim bashk. Zëvendës shefi ashtu i çakryer si ishte nga kjo mungesë respekti që patëm treguar duke shfryr e duke kërcëllitur për t'ua treguar të, të gjithëve kush ishte, a dhe për të vënë në vend dinjitetin e cënuar, ju vërsul frelëshuar të gjorës zonjë të veshur serbes. E shikte a dhe sindahe guzagazi i idiotit nga fytyra. Po ti moj që mëri kështu si zonja shënë mëri, ju luriu me sa mundi, zonja e përzishme kishte dalë. Që ndodhi juve atje natën që shkoj, a? Tur pe faqja e zezë, e mori vesh i madh e i vogël, përsëri orgji të shana e të raura. Mos doni tu surdisim se ju kemi dalë borxhit ne. 10 herë ju kemi paralajmëruar. Çmëria ashtu, fol. Raskolnikovi tira letra nga dora, pa i habitur zonjën që ja morën erësin barbarisht, por shpet e kuptoj si që të puna, a dhe historia zuritas paviste. Dëgjonte me kjefë, ja kishte ënda të qeshte, të qeshte, të qeshte, se përmante do të shkullmi nervor. Ilia Petrovic, ju drejtuar shkrua me kujdes, por ndali për të pritu qastin e volitshëm, zëvëndë shefi që lëshuar e van, a dhe s'kishte bur t'i dilte për para. Zonja e veshur me saltanet në fillim nuk po gjente do të dot vend ku të futej, por o të sa më të forta dhe harbut që beshin sharjet, aq më e ambël i bëj fytyra, aq më jorë se i beshin bus e fryra, dhe të zgjatura në drejtim të zëvendës shefit. U chuan nga dal, bëri në vend numëro dhe mezi po priste të thoshte edhe ajo fjalën e saj, a dhe i duruari i fituari. As sorgji, as të shara, as të raura nuk kemi patur zoti shef. I foli rjetshëm, qartë dhe po me aksent gjermane. As një skandal, s'kemi as një faj. Ata erdhen të deu, shtëpia jon është nga më të fisme zoti kapiten. Sillemi si ka i e fisnikut, si lejojmë skandalet, erdhën të dehur dhe kërkuan edhe tri shishe, pasta njëri ngriti këmbët dhe zuri ti bjerë pianos me to. Zbëri mirë. Pse sillet kështu njeriu në një shtëpi të fisme? E theu fare pianon. E qortova për këtë. Ky rëmbeu shishen dhe fute bjer, kusht i dilte përpara. Thira rrojen. Karlin e qelloi me grush në sy edhe e Henrietën e goditi. Mua më ra me pëllëm në faqe, pse sielje e denjë për një shtëpi të fisme është kjo. Atere bërtita, a i hapi dritaren dhe zuri të kuisi dërkucë, turpe mare. E dëgjoj bota, Karli e kapi nga fraku që ta largonte nga dritarja pa dashje, por ja shtjeu frakun. Vuri palmën, tha se duhet t'ja paguanim. 15 rubla kërkoi. Ja dhash me dorën time zoti kapiten. është nga fisnikët zoti kapiten, por ja që i kishte shkrepur të bënte skandal. E paralemrova se do ta bëja për një lek, do t'ja nxirrja emri në gazet. Mos është ndonjë nga shkrimtarët? Po zoti kapiten, vetëm një njeri as pak fisnik sille as i në një shtëpi fisnike. Mir tani lëri këto, të kam thënë sa am ka rën goja. Ilia Petrovic, ndërhyri përsëri me zë paralemrues në punsi. Zëvendës shefi e parë parashitës, ky tregoi me kokë. Do të thën shumë e nderuara Luisa Ivanovna, po ju paralemroj për të vundit herë ta kishit vath në vesh përsëritë zëvendës shefi. Në ndodh në atë shtëpinë tënde, të fis me qoftë edhe një skandal i vetëm, do ju bëj që të mos dini ku të futeni, të gjuat. Kurse shkrimtari u a pas ka marë 15 rublat për frakun që shqyët, hajde shkrimtar, hajde, tha dhe i hodhi një vështrim për buzës raskur një kovit. Para atri ditë është në një mehane jasë të shndodhi. Hëngri e piu buri i botës, por për të paguar nuk të gjonte. Në më detyrof shi di unë se që kam për të punuar me shkrimet e mia, u tha. Një tjetër së kynë në vapor, që i punoj një familje të nderuar me fjalë rrugësh e sikterisi. Se nga ana kan dal tani ca shkrimtar që a mano zot, dhe jo vetëm ata por edhe studentet nuk meten prapa. Të llallër janë jo njerëz. Tu. Tanik, ik, do vi vet aty. Njërin kam për të bërë dëgjove. Luisa Ivanovna me një mirëselli të ngutur u përshëndet dhe duke u përkulur dhe spërdhedhur, zurit të zbythej për nga dera, por aty u përplas me një tjetër oficer të mbajtur për bukurinë, me një fytyrë të freskët me flok të kreur me merak, me basetat të dendura. Ishte Nikodim Formici, doravet shefi i policis. Luisa Ivanovna shpetoj të i përkule deri në dusheme, a dhe me ca kërcime të vockla të dendura fluturoj nga zyra. Përsëri sëri rufe, bubulima shtërngate e furtuna, ju drejtua tërmirësilje dësha mirësi Ilia Petrovicit. Për sëri e talazitët vetën për e leqendisët, ju dëgjova kur pëngjisja shkallët, E po, me një shkujdesje fisniku, ja ktheu Ilia Petrovici, a dhe e zurit meret me sa shkresurina në tryesën tjetër duke bërë me supet dhe me kratë sa figurinat të quditshme. Ja, kini mirësin të binde një vetë, zoti shkrimtar, do me thënë student, isha student, paratë nuk i paguani, dhomën nuk e mirëmbani, ankesa dhe vetëm ankesa kurse erdhë të fryrë, më hoqët edhe vretje që e mbajt cigare në busë, se nga prapsit e jo nga të vini e paraciteni këtu të ne. Varfria nuk është më katër mik, po ne se unë pak, nuk i duruat vrejtjet që ju bën, dëryri Nikodim Formici, duke ju drejtuar me mirë Raskolnikovit. Po tër këto i le më njanë, më dëgjoni mua. Kështu e ka i shkreti njeri, edhe në zetë, edhe grefoset, thua të ju përmbys bota, por s'kallon shumë dhe shdo gjë fshijet të mbetet zemra e qëruar. Këtë mikun këtu në regjiment ashtu e thërisnin, kapiten Baroti. Dhe qëfar e gjimenti që ishte? Sjeroj Ilia Petrovici i knaqur që e kishin gudurisur asisoj, por ende vazhdon të ti ishte indërkryer. Raskolnikovi ndjeu një dëshirë të madhe për të thëmë diçka jasë zëkonisht të këndshme. Më falni, zoti kapiten si fare shpenguar, duke ju drejtuar Nikodim Formicit. Dua që të më kuptoni, ju kërkoj ndjes për ullësisht në kamber gabim. Jam fare i këputur dhe shumë i smur, jam një student në ditalit, Kështu i tha në ditalit, jam një ish student nga që tani nuk e mbaj do të veten as me frym, por do më vinë sa para. Kam nënën dhe motrën në një qytet provincial, ato do më ndihmojnë, borgjën që kam do të shluej. Kira Gjesha është grua se mërmir, por unë zenga që i humba mësime tjepja dhe u bën 4 muaj që nuk me i paguaj e qiran. Më ka prerë dhe drekat nga kjo. Më falni në filim nuk e kuptova si qëndron të puna. Më kërkon që t'i laj borgjën, do t'ja lajë. E po bukur fort u morën vesh i tha në punësi. E dini si që ndron puna, vazhdoj Raskol Nikovi, duke u drejtuar jo në punësit, por një kodhim formicit, adhe duke u munduar të të edhe vëmëndje në Ilia Petrovicit, do nëse kjë bënde si kur monte në shkresurinat, adhe zdon dhe tja dinte pra të që po tregonte. Shkur të po u atregoj, kam tre vjet që banoj të kjo qira marse. Kur erda, s'kam si e fshe këtë i dhash fjallën se do të martoesha me të bijën Ishte një vajzë si të gjitha vajzat, më pëlqente por nuk e dashuroja. Pun të rinj, më bëri favore lehtësime por un axhami mendje leht si çisha as që ju a kërkon kush këto intimitete zotri më shir plot. Skemi as kot u e ndërpreu me së të lartë Ilia Petrovici, Por Raskolnikovi i rëmbyr si çishte vazhdoi të veten donse fliste me vështirësi të madhe. Po ju lutem, më lejoni të tregoj se si qëndron puna, edhe pse ndoshta nuk lidhet drejt për drejt me padin dhe mundet të jetë diçka e tepërt, ju keni të drejtë. Para një viti vajza vdiq nga tifoja. Vazdoja të banoj në dhomën e Qiramarses, më tha se kishte besim tek unë, se do më priste me Qiran, nuk do më padiste. Kur humba mësimet dhe me ta pa një grosh, më paska paditur. Po kësaj çi thon? Tër këto shpjegime i ndëruar sotri në asë që nga interesoj një apreu përsëri me arogan Cilia Petrovici. Duhet të lëshoni deklerat me zotimin për afatin e shlyerjes, të tjerat as që na duhen. Po kështu nuk bën si te përprer, egër belbësoi Nikodim Formici duke ulur në karike dhe duke firmosur sa shkresa. E ndio veten me turp. Shkruani atëre i tha në punsi. Çfarë të shkruaj? e pyeti i vrejtur Raskolnikovi. Atë që do ju diktoj unë. Ju duk që në punë si fare pasajdi ma se ase përbuste, pas atirëfimi, por që dije madhe se nga jerti një vendosmëri dhe as që donë të tja din të përmendimin e të tjerve, dhe ky ndryshimin dodi sa ape mbëllë sët. Po të kishte menduar pak do që a bitur vetë me veten, si kishte mundur të fliste ashtu me ta, ma dje kishtë arritur dheri aty sa që u imponua me ndjenjat e veta, po të ra i lumë kujtime është qishte. se tani edhe si kur kjo dhomë të mushe dinga, jo më me polis, por me miqë zemre, nuk do t'i dilte nga goja as një fjalë për të qënë Aqë shumë të boshatisur e kishte zemrën. Ndjenja zymtake e vetëmis të nga hershme e plakosi sa kaqë. Nuk i vinte nga që e poshtroj Lija Petrovici e ku e qante kokën tani për poshtërsin dhe gjahilsin e zëvëndës shefit të policis, për Gjermanen, për Borgjin, edhe si kur ta kishin dënuar me djegje për se gjalli, edhe këtë po kështu do ta kishte dëgjuar fara i qëroditur dhe i përhumbur si qishte. Po indoste diçka ere, deri më tani e papërvuar, ishte një gjendje e tmerrshme, por edhe e çuditshme. Nuk ishte se e kuptonte më tepër ndjente me tërçinën e tij se jo më me ato shpërthime të befta, por as me një gjës do të mundte tu drejtohej me njerëzve, dhe jo vetëm atyre që ishin në zyrat e policisë, por as motrave e vëllezërve, një ndijim të ktill për të çuditshëm e të tmerrshëm kur se kishte provuar ndonjëherë më parë. Dhe me që ishte ndihim e jo vetë dije, po e mundonte shumë. Ishte më i fuqishmi që kishte provuar ndonjëherë në jetë. Në punësi po i dikton të teksin e deklenatës. Tani për tani nuk mund të paguaj, premtoj se do të paguaj, ndonjëherë, nuk do të lërgojmë nga qyteti, nuk do të ashes pasurin, nuk do të adhuroj e të tjera. Po ju edhe për të shkrya nuk që qëngeni në gjëndje, po ju bje pena nga dora i tha në punësi duke par me kërshëri. Jeni i sëmur, po më merë në mëndë firmosni, Në punë si ja mor i amori deklaratën dhe u morë me punë të tjera. Raskolnikovi zjati penën, por në vënd që të ngrije e të largoj, vuri bryllat të mbitrues, shtërngoj fort kokën me pëllëm. I dukej si kur po i fut njën gosht në tëmë, tha. Befa si erdi një mendimi që ditëshëm, të ngrije, të jafroj Nikodin Fromicit, a dhe të tregon të pra të të djeshmen, të jathoshte që të gjitha fillë e përpe, të shkonte të bashk me të në dhomë, të tregon të sendet që kishte fsheur, atje në birë, të ishte aqë i forë, sa që u qua të në jetë. Mos do menduar më par, i vetë t'ju sa ka në mëndje. Jo, më mirë kështu, pa u menduar fare, ta e që kë njerë këtë bar, pastaj të dalë ku të dalë. Ndali i gushdua në vënd. Nikodim Formici po fliste tër pasion me Elia Petrovicin i zuri vesh i këto fjalë. Nuk ka mundësi, që të dy duen liruar. kundërti dhe vetëm kundërti ka në këtë mes. Pse duhet të vinin të thrisnin rojen, po të këshin bërë ata, që të binin me këm të tyre brënda? apo ndoshta për të fshehur gjurmët, si tepër e stërholluar më duket kjo e dyta, ndërsa studentin Pestriakov e kanë parë hyrja të dy rojet dhe Duçanxhiu. Kishte qenë me tre shokë, që ndal prej tyre pikrisht e hyrja. I ka pyetur rojet për adresën, kur ishte bashkë me shokët. Po pse a mund të bëj kështu një që vete për atë punë? Kurse kohu para se të kthente nga plaka kishte qenë te argjendari, kishte ndenjur aty rreth gjysmore. Te plaka që tet e një qerek, tani mere një më me mënd. Po kjo që thonë si do kuptuar, dera pas ke qenë mbyllur kur kanë trokitur, rokitur, dërsa pas tri minuta kur erdhen bashk me rojen e gjetën derën të hapur. Këtu dhe është të tërpuna, vrasës i ka qenë në brënda e mbyllur me reze, do të kishin hapur po të mos i kishte bërë ati që bëri kohu që zduroj për vajti për të marojen. Pikrish në këtë interval, a i arriti të zbesh shkallët dhe të largohet pa u parë për tyre kohë për këtë bën beru fe. Po të kisha qëndruar, thotë do më kishte bër fërtele me sapat. Ka taksur edhe një mesh që shpëtoi Zoti. Edhe vrasësin askush nuk e pa. Askush, shtëpia ju bë varka e Noes, vuri në dukje në punsi që ishte duke dëgjuar që nga vend i Kurinte. Po po e qartë, tha tër pasion Nikodim Formiçi. Përkundrazi, kjo pun nuk është as pak e qartë e kundërshtoi Ilia Petroviçi. Raskolnikovi mori kapelin a dhe donte të dilte, por nuk arriti deri të dera. Kur erdi në vete, e pa veten tullu në karike. Nga krau i djathë e mbante një njeri, nga e majta i qëndron të një tjetër me një gotë të mbushur me një lëng të verdhë. Nikodim Formici qëndron të në këmbë para ti dhe e shikhte në gultas. Qëpatë të tashtu, që në keni i sëmur, e pyët i rept. Edhe, kur po në shkruan deklaratën i dridej shumë dora, i shkon pena sa ndë këndej, vuri në duke në punësi, duke ullur për sëri në vëndin e vetë dhe duke u marë me shkresurinat. Keni një që jeni këtu, i bërti ti Petrovici që nga vendi ti, ku gjithashtu për mere me shkresurinat. I që afruar, kur i ra të fikët, por u largua shpet kur vur i re që për vinte në vete. Nja dy dit, belbezoj Raskolnikovi, dje dollët për jashta, dola, i sëmur, i sëmur, në qorë, rethores të të mbrëmjes. E ku shkuat, Më lejonit t'ju pyes, në rrug dola, shkurt dhe qartë. Raskolnikovi i përgjigje i prer i verdh dyll pa u larguar shikimin e syve të zinj të skuqur nga shikimi i ngulitur i Ilia Petrovicit. Mezi po mbahet kurse ti i hoqi vretjen Nikodim Formiçi. S'ka gjë, shqiptoi me një tekst të veçantë Ilia Petrovicit. Nikodim Formiçi donte të, të shtonte edhe diçka, por pasi pa nga në punë si që gjithashtu po e shikte i përqendruar, heshti heshtën që të gjithë. Çudi e madhe. E po mirë, e mbylli bisedën Ilia Petroviçi. Nuk po ju mbajmë në arrest. Raskolnikovi doli. Nuk ishte si të dëgjonte çu tha pas largimit të tij, me zërat që erdhën deri te veshët, shquej ai i Nikodim Formiçit. Vetëm kur doli në rrugë, mundi ta përmbledh veten. Do bëjnë kontroll dhe më një herë, përsëriste me vete duke nxitur hapin për të arritur sa më shpejt në dhomë të poshtrit. Më dyshuan. Tmeri A dhe lemeria e djeshme e pushtuan për sëri.